Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha është paraqitur sërish në ambientet e SPAK në zbatim të masës së sigurisë detyrim paraqitje, ndërsa ka vijuar të artikulojë qëndrimet e tij politike lidhur me zhvillimet në vend. Në deklarimet e tij ai ka konfirmuar mbështetjen për protestat e qytetarëve, të cilat i ka cilësuar si një lëvizje me karakter historik për Shqipërinë. Berisha u ka bërë thirrje mbështetësve të Partisë Demokratike që të bashkohet ubimeve, duke i konsideruar ato si shprehje pakënaqësisë qytetare ndaj qeverisë. Po të shkoj unë sa do që të them qytetar, po nuk më bëjë Dirame, them atë që s'është, unë jam partijak, kjo është e vërteta, dhe unë nuk duhet kur që ato ngjyra që i kanë dhënë qytetar t'ja prekë, dhe s'ka çdo demokrat aty është pas një simbol partijak. Në deklarimet e tij, kreu i opozitës i është rikthyer kritikave ndaj kryeministrit Edi Rama, duke akuzuar për përgjegjësi politike në situatën aktuale dhe duke kërkuar ndryshime në modelin e qeverisjes. Dhe i them Edi Rama, çfarë do që të bësh, je i pa shpresë. Ajo lëvizje është ta kapre biletën. Mos harro të kapre biletën. Berisha ka komentuar gjithashtu edhe zhvillimin e protestës së fundit, duke interpretuar thirrje kundër tij si të ndikuara nga faktor politik të vegjël, që sipas tij veproi në funksion të dobësimit të opozitës. Ajo është opozita e opozitës që mendon tani me qenë se gjykon se në këtë mënyrë, duke luftuar opozitën e vërtet, do mund të zëvendësoj atë, por opozita si ka zënë vendi askujt. Në vijim të deklarimeve, ai ka hedhur akuza ndaj qeverisë për korrupsion dhe keq menaxhim, duke u ndalur edhe te emrat e lartë të kabinetit qeveritar, si dhe drejtues të institucioneve të drejtësisë, të cilat i ka kritikuar për qasje ndaj çështjes së hetimit dhe drejtësisë penale. Po i përgatit absolutisht lubis largimin në një shtet tjetër. Këte e kam nga burime të mirë informuara, janë serioze. Apo përgatit dhe për vete ai këte, i garantoj që edhe mrapa diellit po të shkoj, do vi këtu t'jap llogari për krimet që ka kryer.